acidi sulfurik i koncentruar reagon me etanolin në një temperaturë të lartë për të prodhuar gazin e etenit, që mund të përdoret për të hulumtuar se si alkenit reagojnë me bromin. Pas përzierjes së tyre, ne mund të vërejmë se ngjyra e kuqe e ujit të bromit zhduket. Kur ventili i vendosur në Erlenmeyer hapet, shihet se si uji i ngjyrosur me metiloranç thithet nga Erlenmeyeri dhe kjo na tregon që presioni në Erlenmeyer është vogluar gjatë reakcionit të bromit me eten, pasi që eteni i gazit është ndryshuar në komponim me gjendje tjetër fizike, duke krijuar vakum në E. Nëse një nga produktet e reakcionit të etenit dhe bromit do të ishte bromhidriko acidik, atëherë indikatori metilorangjit do të ndryshon të ngjyrën në të kuqe, që nuk ndodhë. Ngjyra e verdhe metilorangjit tregon se i tër bromi është aderuar ose shtuar në eten, duke formuar një produkt të vetëm i njohur si 1+2 dibrom etan, që është i përzier me ujin nga uji i bromit. Pra, rezultatet nga eksperimenti tregojnë se eteni ka reaguar me bromin me reaksion adicionimi.